Një efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër u ekzekutua me armë zjarri mëngjesin e sotëm në Lezhë. Giulio Prela, 26 vjeç, me banim në Tiranë, u gjeti vdekur në automjetin e tij tip Volkswagen në superstradën Lezhë-Milot, pranë fshatit Gajush. Ka qenë një telefonat e ardhur në sallën operative të policisë të Lezhës që ka njoftuar se kishte ndodhur një aksident. Me të mbërritur në vendin e ngjarjes, uniformat blu kanë konstatuar se Prela ishte vrarë me armë zjarri. Efektivi ka qenë duke udhëtuar drejt Lezhës në momentin e atentatit. Burime për ABC than se viktima ishte në Rinas për të marrë një shokun e vllajit të tij, i cili vinte nga Anglia së bashku me të motrën. Në mesnatë është kthyer me tanga aeroporti dhe i ka dërguar deri në Shkodër. Në kthim në aksin Lezhë-Milot ai ka ndaluar pas sinjalizimit me drita të gjata nga një automjet që kishte ndaluar në anë të rrugës. Mësohet se Prela është rikthyer për të shkuar drejt automjetit jashtë të cilit qëndronte një person. Dyshohet se ai ka hapur xhamin dhe ka kuptuar se ka rënë në prit. 26 vjeçari ka tentuar të largohet me makinë, por i është afruar një person tjetër, duke e qelluar me një plumb në zemër. 26 vjeçari ka dhënë gaz makinës, por atentatori ka gjuajtur edhe dy herë të tjera me pistolet. Një plumb ka kapur xhamin e prapëm të automjetit, ndërsa tjetri ka kapur targën. Burime për ABC thanë se autorët e krimit janë larguar me shpejtësi me një makinë, e cila është identifikuar tashmë. Duke parë dinamikën e ngjarjes, policia mendon se autorët kanë mbajtur në vëzhgim prej kosh lëvizjet e efektivit. Policia ka shoqëruar dhe po merr në pyetje shoket të njohur që kanë patur kontakt kohët e fundit me Prelën. Për zbardhjen e krimit, përveç oficerëve të policisë së Lezhës, janë angazhuar edhe ekspertë hetimit të Tiranës. Vetë drejtori i departamentit të policisë kriminale Tonin Vocaj dhe zëvendës drejtori i përgjithshëm Albert Dervishaj kanë qenë në kryerjen e vendit të ngjarjes.